Ballkani pritet të hyjë në stinën e vërtetë të vjeshtës duke nisur nga java e ardhshme, pas një periudhe më të ngrohtë të pazakontë në pjesën më të madhe të Evropës. Sipas sinoptikanëve, masat ajrore të ftohta që do të fillojnë të përshkojnë Shqipërinë dhe rajonin e Ballkanit nga e hëna do të arrijnë në 12 deri në 15 gradë. Zonat më të prekura nga i ftohti arktik do të jenë Alpet, rajoni i Ballkanit, i Adriatikut, jugu i Italisë dhe Brigjet e Tirjenit. Ndërkohë nga vendet skandinave do të lëvizë masa ajrore me prerardhje nga Arktiku, por në jug të Evropës moti i acar do të përshkojë Europën lindore, duke nisur nga e mërkura dhe të arrijë në mesdhetin verior dhe gadishullin e Ballkanit ditën e njëjtë, për të kaluar të shtunën në rajonin e lindjes së mesme. Moti i papritur pritet të formojë një ciklon në afërsi të detit Jon, çka do të sjellë përkeqësim të motit dhe shira thuese në të gjithë vendin, por veçanërisht në jug.